Në ditën e flamurit, ditëlindjen e komandantit legendar Adem Jashari e daljen e parë publike të ushtrisë çlirimtare të Kosovës erdhën në prekaz. Këtu presidenti Vjosa Osmani, kryeparlamentari Glauko Njufca e ministrat e qeverisë Kurti bën homazhe tek varret e familjes Jashari. Nga vendi historik e para shtetit tha se duhet të reflektojmë për sakrificat që kanë bërë të gjithë heronjët. Që nga heroi Gjergj Kastrioti Skënderbej deri tek Ismail Qemaili, Hasan Prishtina, Isa Boletini edhe tek herojnët e viteve të 90-ta në krye me komandantin legendar Adem Jashari. Lavdi gjithë atyre. Se këtu u sakrifikua shumë për liri, e tha dhe krye kuvendari. Uroj që ne vetë na gjenë gjithë një më të bashkuar e gjithë një më të fort. Si çdo vit, homazhe tek familja Jashari bën edhe antarët e Partisë Demokratike të Kosovës. Është po ashtu edhe ditëlindja komandant legendar Adem Jashari, që tregon që dhe fati e Vulosit që të ishte një ndër kolosët shqiptar. Në kompleksin memorial Adem Jashari nuk mungoj as ish komandanti zonës e Dugagjinit Ramush Haradinaj. I përjaqem pra kujtimin për trenet për një gjithë brezhave, jetoft për gjithmonë Shqipnia. Pas prekazit, umsy Boletini Mitrovicës për homazhe tek heroi Isa Boletini. Këtu tha se po qe nevoja të të mbrojt gjdo cep i territorit të Kosovës. Lavdi. Lavdi.